vjen nga bota televizionit, është një kolege, moderatore, që ka një emision të gjatë dhe prej kohësh në televizion, ku do t'a vendosim? Pita! Regjia, mund t'i përdorim lule të gjitha? Po, të gjitha! Në fakt, duhet të përdorim vetëm këto që janë me emra, me gjitha të, po mund t'i përdorim. Është shumë kufizuar, mendoj të hapim pak, mund t'i përdorim dhe të tjerë. Moderatori është Erioni, nuk ju vjen keq që ta vendosë tek manushaqet, edhe pse është, ne e konsiderojmë si lule dimri, faktikisht, ajo është e çelur si në dimër dhe në verë.